A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahun xhalla shane falendrojmë, salavatat, selamet, përshëndetjet tona dërgoj Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ngushtë, shokëve të tij fisnik dhe trima dhe mbi ata muslimanë të cilët e dëshmojnë veten me fjalën la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Fillimisht të lutim Allahun subhanahu wa taala që Allahu këtë ditë të agjërimit, doat e tona, namazet e tona, lutjet e tona, punët e mira, adhurimet të cilat i bëjmë, Allahu kabul dhe makbul të na bën. Sot do të ndalemi te një pikë apo tek agjërimi i pejgamberit alayhi salatu wassalam, i cili e kalonte një ditë nga Ramazani, për shkak se e tregojmë këtë që ne të marrë mësime nga agjërimi i tij, që ne të afrohemi pak e shumë agjërimin që e ka bërë pejgamberi alayhi salatu wassalam, edhe pse ai ka qenë shumë larg me ne në adhurime, për shkak se ai maksimum e ka dhënë në veten e vet për t'ja kushtu këti muaj të bekuar të Ramazanit me adhurime, me ibadete, me dua. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ja kushtonte Ramazanit shumë vepra të mira që ne ndoshta sot nuk e kemi. E dini pse? Për shkak se ai e dinte vlerën e Ramazanit. E dinte minuti i Ramazanit është i vlefshëm te Allahu xhelle shanu. Pra të dhaj u mundonte që ta kalonte Ramazanin në adhurime, në ibadete, në dua, në punë të mira. Pse ja dinte vlerën? Për fat të keq, ne për dallim me muslimanët e tonë, çka e falin namazin dhe dalin, e qysh me a dit vlerën, hajt, kallxoni, qysh me a dit vlerën, pastaj ai vlerën e Ramazanit, kur ai vjen edhe del, është në gjendje me netë në rrugën, me sahat, është gjendje me shkue me prit buk ka një sahat, është gjendje me shkue me prit dikunin pazar me netë ka një sahat, e nuk është gjendje me netë 10 minuta, 15 minuta, me kuptu vlerën e Ramazanit, me kuptu vlerën apo adhurima si i ka bu pejgamberi alayhi salatu wassalam gjatë muajit të Ramazanit. E pastaj normal se nuk ja dim vlerën. Kush ja dim vlerën? Ai i cili i ngon edhe e kupton, e ka mësuar çka është vlera e Ramazanit, edhe ai përkushtohet Ramazanit. Ama i cili nuk ja din vlerën e Ramazanit, ai vjen edhe del, hin, shkon, agjëron, vetëm nin unë, prej sabat deri në akşam, as ibadete, as adhurime. Nuk është vetëm namaz, nuk është vetëm abstenim nga haja dhe ushqimi. Ramazani nuk është vetëm unë u largova prej në mëngjes deri në mbrëmje, edhe ti nëse nuk e mbush ditën tënde me adhurime. Andaj pejgamberi Allahut, ku Allahu xhelle shanuhu ja ka fal mëkatet e kaluar dhe të ardhmen, dhe i thonë ja Rasulullah, po edhe ti kaq ibadet po bën, kaq adhurime po bën, kaq shumë namaz po bën, thot e fela kuna abden shekura, a mos jem unë rob falendrues, a mos jem unë rob që e falendroj Allahun xhelle shanu. Andaj muslimoni edhe jashtë Ramazanit, edhe në Ramazan duhet me shtu adhurimet e veta. E jo vetëm namaz edhe agjërim edhe kaq. Ramazani ka pejgamberi asem ja kushtonte këtij muajit këtë çka kishte. Ramazani ja kushtonte këtë adhurimet çka i bënte her pas here jashtë Ramazanit, në Ramazan i dyfishonte adhurimet e veta, vetëm se në Ramazan Allahu xhelle shanuhu i ka hap ato dyert e mirësit, begatit, që ne t'i shfrytëzojmë, Ama këto mërësit, këto begatit mësohen në për derse. E jo vallaj duke net jashtë, duke net sokake, duke net në për rrugë. Edhe me i dit njeriu, me sejlet e agjërimit, edhe me i dit.
Por ndeja jote në këtë xhamin, momentin që kanë në mas namazit, shkruhet sikur se me fal namaz. Ibadet, adhurim. Jashtë asaj që ti mundesh me mësua edhe një mesele të re. Jashtë asaj që Allahu xhaleshana e zbret rahmetin, mëshirën e vet. Me la që të bëjnë dua për ty. Jashtë këtyre, ti je në adhurim, je ibadet, vetëm kaq shkruhet Allahu xhaleshana. Ama momentin që dalsh nga xhamia, mshelet tefteri jot. Pejgamberi alayhi salatu wassalam fillimisht na mësonte adhurimet e tona me I bo vetëm për Allah. Kur vinte agjëri, kur vinte muaji Ramazanit, ju jepte myjde, ju jepte lajme se këtë adhurim çka ju e bëni, ta dini se nuk është dietë. Është njeriu nëse këtë adhurim e bën për Allah, ta di se kjo punë është adhurim të Allahu xhaleshanu. Edhe është me rëndësi. Edhe Allahu xhaleshanu ka me ma përsipër me ta paguajt ditën e Kiametit. E lidh ke punën me Allahun xhaleshanu. Në kallëzonte se agjërimi nuk është thjesht dietë, nuk është thjesht abstenim nga haja dhe pija. Agjërimi është një adhurim çka ti afrohesh te Allahu xhaleshanu. Me këtë agjërim afrohesh te Allahu xhaleshanu nëse ti e bën me niyet. Nëse ti e bën këtë agjërim për Allah, ta di se ka sevap. Edhe Allahu xhaleshanu e merr përsipër, si thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith kutsi, Allahu xhaleshanu thot çdo vepër që e bën njeriu I takon atij. Ama kur njeriu agjiron, thot Allahu xhaleshanu fa ana ujziu bihi. Una atë vepër kam ja paguajt Allah, kam ja paguajt njeriu ditën e Kiametit, ajo pagimi I Allahu xhaleshanu ditën e Kiametit për njeriu, për agjërimin I cili ka agjëruar në dunjë, është xhennetul firdaus. E kështu pejgamberi para se të fillonte Ramazani, I inkurajonte, ju jepte myjde, ju jepte lajme të mira se këtë punë ti duhesh me e bo për Allah, e mos e ban për sy e faqe, sepse kanë thonë në lemat, e vetëm një nga veprat që njeriu e ban për Allah është agjërimi. Edhe abdesi. Se abdesi njeriu kur e merr nuk e shef kërkush. Njeriu kur vjen namaz e din që ka abdes apo jo, e din vetëm Allahu edhe ai person. Mundet marrë në xhami me pa abdes, mundet njeriu tash marrë në xhami me thonë që unë jam agjërueshëm, ama kush e din I madhi Allah. E nëse njeriu e ban abdesin, edhe nëse njeriu agjiron, andaj janë veprat çka janë me sinqeritet vetëm për Allah njeriu I ban. Abdesi edhe është agjërimi. Se shumë veta mundin me thonë agjërueshëm, ama kanë tjetër shkon në kuzhinë, han, pin apo del jashtë, që nuk e shef kërkush. Nuk është sikur se namazi. Nuk është sikur se haxhi, se ti mundesh me shku në haxh edhe me thonë vallahi unë e bëj haxhin për Allah, ama kënena e bën haxhin për sy e faqe me ti njerëzit haxhi. Vjen në xhami me fal namazin, mendon që ti e bën për Allah, mendojmë që njerëzit filoni e ka për Allah, ama kanë tjetër e bën për sy e faqe, me thonë që filoni erë në xhami, apo ka vakti martesës e kështu me radhë. Ama agjërimi edhe abdesi janë vepra çka lidhen vetëm për Allahun xhaleshon, I bën njeriu për Allah. E pejgamberi alayhi salatu wassalam shpesh herë kur vinte Ramazani ju thonte ju jepte miqde lajme edhe këshilla se këtë vepra çka ju e bëni duhet të jetë vetëm për Allah, sepse këtë vepër, këtë agjërim Allahu xhaleshanu do ta shpërblen njeriu ditën e Kiametit. Pastaj pejgamberi alayhi salatu wassalam u çonte në syfyr. Hante syfyr. E vanonte syfyrin deri para sabahut, ku mes syfirit dhe ezanit, thojnë sahabët, ishte një kohë sa që njeriu mundet t'i lexon 50 ajete, parafësisht 20-25 minuta, çka ne sot e përdormi. Mes syfirit dhe sabahut duhet të jetë një kohë ku pejgamberi alayhi salatu wassalam I lexonte 50 ajete.
50 ajete, në herë ajetet e gata, në herë ajetet e shkurta, andaj prafërsisht 20 minuta, në më thonë 15-20-25 minuta, varet nga leximi i njeriut. E pejgamberi alayhi salatu wasalam thonte, hani syfir, qohuni me hangër syfir, sepse në syfir ka bereqet. Edhe nëse ti nuk je i humbët, nuk mundesh me hangër, bile kanë thënë ulemat, një gotë ujë pije, apo një hurmë haje, se çaj gote me ujë, apo çaj hurma, do të ketë bereqet në jetën tënde. Andaj duhet njeriu, jo me thonë po ha syfir në 12 sati, edhe po bi me flet. Jo, kjo nuk është nga suneti i pejgamberit asam. Nga suneti i tij është që ti me e vonu syfirin. Deri para sabat, më uçu me hangër syfir, edhe pastaj me lexu një 50 ajete, pastaj me prit saban, me fal saban me xhamat. E thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, kush e fal Yasin, edhe saban me xhamat, është sikur se me fal tan natën namaz. E nëse vjen në kështu ju jep të mysh dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam njerëzive sahabëve që me dal në namazin sabahut me fal me xhamat. E jo me hangër syfir edhe me ra me flet. Jo, po ha syfir, prite sabahun, lexo Kur'an pak, prite sabahun, shko fale sabahun e pastaj mundesh edhe me flet apo mundesh edhe me shku edhe me punu. Pastaj pejgamberi alayhi salatu wasalam se në kohën e syfirit është me rëndësi njeriu të qohët me hangër syfir, sepse në atë kohë, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, Allahu xhalleshanu zbret në qiellin e dënjos në kohën e syfirit, pjesën e tretë të natës. Kur krejt njerëzit janë gjumë, edhe ti e çu me hangër syfir, edhe ti e bën dua, e Allahu xhalleshanu zbret në qiellin e dënjos dhe thot, a ka dikush që lutet, a ka dikush që më kërkon, a ka dikush që bën tauba dhe istighfar, që unë t'ua pranoj kërkesat e tij. Për këtë shkak është mirë në kohën e syfirit, njeriu muslimoni të qohet, edhe të hanë buk me prit sabahun edhe me shku me fal sabahun me xhamat. Pastaj pejgamberi alayhi salatu wasalam ishte i kujdesshëm jo vetëm abstenim, mu largu nga haja dhe pija, por mu largu nga punë të këqija. Pejgamberi alayhi salatu wasalam shpesh i këshillon të sahabët duke i thonë, nëse njeriu nuk i lën men lem yada qawlan zura au amalun bihi falaysa lillahi haja an yada ta'amahu wa sharabahu. Ai njeriu i cili nuk i lën fjalë të këqija, punë të këqija, sjelljen e keqe, Allahu xhalleshanu nuk është ngusht, nuk është zor njeriu i cili e lën ushimin dhe pijen, nëse këto punë nuk i lën njeriu duke qenë agjërueshëm. Po ashtu thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, nëse dikan e ofendon, nëse agjëruesin dikush e ofendon, le të thoje ana saim, unë jam agjërueshëm. Kështu na thoshte pejgamberi alayhi salatu wasalam. Andaj me tjera fjalë, kur njeriu agjëron, duhet të shmanget punëve të këqija, fjalëve të këqija. E jo vetëm me ju shmangë, me ju largu hajës dhe pijes me thonë unë agjërueshëm. Jo. Ti mundesh me konë në dietë, ti mundesh me konë edhe ai lopa merr lidhe atë kalin, lidhe edhe mos jep haja dhe pije, edhe pastaj me thonë që është kali apo filani është agjërueshëm. Jo, ajo është në dietë. Njeriu mund me konë dietë nëse nuk i le, nëse i ka ato punë të këqija apo vepra të këqija. Ama nëse njeriu i largohet nga sjellja e keqe, nga fjalë të këqija, nga punë të këqija, atëherë kjo është agjërueshëm, se kështu na thot pejgamberi alayhi salatu wasallam, që njeriu duhet të largohet. Agjërimi të edukon, është një shkollë që të edukon ty me të kalit apo me të çtin sistem, se kështu duhet të jetë jeta jote pa mëkate, mi u largu. Jashtë asaj edhe në Ramazan, edhe jashtë Ramazanit, njeriu duhet të përdorë fjalë të këqija, punë të këqija. Ama kur vjen Ramazani, duhet këto me u largu, sepse nuk ka dobi agjërimi nëse njeriu nuk e le sjelljen e keqe. Pastaj pejgamberi alayhi salatu wasalam në Ramazan i shton të adhurimet e veta, e shton të dhikrin e vet, e shton të duan e tij, e shton të sadakan e tij, e shton të leximin e Kur'anit, se ja din të vlerën se në Ramazan Allahu xhalleshanu e ka zbrit këtë Kur'an edhe e shton të Kur'anin e vet. Për atë pejgamberi alayhi salatu wasalam
në Ramazanin e fundit, 2 herë e ban hatme para Gjibrilit a.s. 2 herë e lexon Kur'anin. Me në kallëzu se në Ramazan njeriu duhet ta lexon fjalën e Allahut, sepse në Ramazan është zbrit ki Kur'an. Se një shkron që ka e lexon i ki 10 sevape. Me thonë Alif Lam Mim i ki 30 sevape. E lexon fjalën e Allahut xhelleshani, i cili ja ka zbrit, e ka zbrit natën e Kadrit, edhe pastaj dal nga dal mrena 23 viteve ja zbret pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E muslimani duhet ta shton adhurimin e leximit të Kuranit në Ramazan. Bile spaku në Ramazan ta bëjnë një hatme. Edhe pejgamberi alaihi thonë sahabët, thot Aisha radiallahu anha, pejgamberi alayhi salatu wasallam ishte gjymert në jetën e tij, ama kur vinte në Ramazani ishte më së shumti për këtyve njerëzve, ishte më gjymert i njerëzve. E shtonte gjymertllëkun e vet. Sadaka i jepte natë ditë, sepse është muaj i fukarave, është muaj i sadakas. Pastaj kur vinte iftari, pejgamberi alayhi salatu wasalam e shpejton të iftarin e vet. E jo me thonë unë për e vanoj iftarin. Kini pa do musliman, thirë zoni, ja nis jo kada ta fali namazi, jo kada ta bëj dhikrin, jo kada, jo. Momentin që thirë zoni, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, musliman do të kemë bereqet derisa ta shpejton iftarin e vet. Bereqet Allah do të jep atyre njerëzve derisa ata kur vjen iftari e shpejtojnë. E pejgamberi alayhi salatu wasalam fillimisht e çelte iftarin me hurma, pastaj me ujë, pastaj çka kishte me ngron e bënte. Edhe na porositte dhe na thonte, pra xhurosin duaja e tij pranohet. E sidomos kohën e iftarit kur njerëzit janë të unt, barku janë nis pak me lëviz nga prejunësis, e ti tash tanë ditën ke agjiru, e në këtë moment, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, Allahu agjiruesit, momentin e iftarit i pranot duaja. Pra thot është me një hadith, ku thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, për agjiruesin një ka 2 gëzime. Një gëzim, është kur qel iftar. Edhe një gëzim, kur njeriu shkon e takon Allahun xhelleshan ditën e Kiametit. E momentin e iftarit, shfrytëzoje kohën me dua, sepse pranot duaja jote. Kështu na thot pejgamberi sa. Kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e shfrytëzonte momentin e iftarit, e shfrytëzonte me dua. Se thonte se këtu mes agjiruesit dhe Allahu xhelleshan nuk ka perde. Allahu xhelleshanu ti pranon duat. Mos u merr me haje dhe me ushqim. Mos u merr me gjërat e kota. A e boni, a se boni gruja salatën me krip, a me zetin, a me vaj, a me atë, a me ketë. A e boni ketë, a se boni ketë. A bletët, jo, miru me dua, sepse momenti jonë që i pranohet duaja. E pejgamberi alayhi salatu wasallam e shfrytëzonte momentin para iftarit, e shfrytëzonte kohën e tij me dua, edhe momentin që thirrte ezani e shpejtonte iftarin me atë çka kishte. Pastaj pejgamberi alayhi salatu wasalam na tregonte pozitën e agjiruesit tek Allahu xhelleshan. Nuk është thjesht, nuk është dietë, nuk është humbje kohësh agjërimi, nuk është humbje kohësh namazi, nuk është humbje kohësh leximi Kur'anit, por na kallëzonte se këto vepra Allahu xhelleshan i don, edhe ai njeriu i cili agjiron ditën e Kiametit Allahu xhelleshan ka më thonë ejna saimun. Ku janë agjiruesit e dunjas? Që kanë agjiru në dunjo? Se cili që ka agjiru ka me thonë, nëse ti s'munësh me hin nga dera e namazit, nëse ti s'munësh me hin nga dera e sadakas, nëse ti s'munësh me hin nga dera e gjihadit, bile që këtë agjirim të bëjmë si duhet, edhe këtë në thonë, këtë në thira Allah, o ditën e Kiametit, ku e në agjiruesit, ti me krenari me thonë, ja këtu jam. Edhe Allahu xhelleshanu ka me thonë, henin nga dera e Rayyan, ditën e Kiametit. Edhe ku do të hinë agjiruesit, Allahu xhelleshanu e mshel derën, edhe s'ka me hi as kush tjetër përpos ata që kanë hinë ka jo derë. E bile, nëse ti nuk je namazli, në thonë, këto janë fjallë për vete, nëse ne nuk jemi shumë namazli, nëse ne nuk jemi shumë që ka apë një sadaka, nëse ne nuk jemi nga jo derë e gjihadit, bile ta fitojmë gjennetin ka kjo derë.
Që Allahu xhaleshon ditën e Kiametit, kur thot ejnë saimun, me thon, këtu jam o Allah, këtu jam, kam agjëru 5 vite, 10 vite, sa kam qenë gjallë, 30 vite, 40 vite, unë se kam pris agjërimin. Edhe Allahu xhaleshanuhu me ta mundsu me hije në xhenet ka jo derë. Po ashtu pejgamberi alayhi salatu wasallam shumë lufta ka bërë në Ramazan. Ka qenë lufta e Bedrit në Ramazan. Çlirimi i Mekës ka qenë në Ramazan. Pejgamberi alayhi salatu wasallam nuk u largonte në Ramazan të sahabët vetëm nga haja dhe ushqimi, po u largonte nga çdo lloj, nga çdo sjellje e keqe që e dëmton agjërimin e një muslimanit. Kështu pejgamberi alayhi salatu wasallam ka qenë në Ramazan. Është largu nga çdo sjellje e keqe, edhe është ka punu vepra që afron tek Allahu subhanahu wa taala. Kjo ishte sjellja e pejgamberit alayhi salatu wasalam me në ditë të agjërimit. Ne lusim Allahun xhaleshanu, edhe pse në fillim thamë që e kemi vështirë me arrit agjërimin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, po bile spaku më ju afru. Bile spaku më ju afru me namaz, me lexim të Kuranit, me sadaka, me dua, me dhikr, me këto namazet që ka i kemi, me i falë në kohën e vetë, me i falë me xhamat, sepse një namaz me falë me xhamat i ki sa 27 herë ma shumë se ai cili e falë vetë. Bile në Ramazan me ju kushtu namazit, sadakas, leximit të Kuranit, duat, edhe me ju afru agjërimit të pejgamberit alayhi salatu wasallam. Elusim Allahun subhanahu wa taala që Allahu të na lehtëson këtë agjërim, të na pranon, të na ban kabul dhe veprat e tona Allahu xhaleshanu të i regjistron dhe të na prezanton ditën kur do dalë me para Allahut subhanahu wa taala ditën e Kiametit. Wa akhidawan alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.